Ke një histori suksesi për të treguar? Ke dashur gjithmonë ta thuash në një media dhe nuk e ke gjetur? Ke një biznes të vogël të cilin po e ndërton? Ke një histori sakrifice, një histori jete. Ke arritur të dalësh nga një gjendje e vështirë e sot je duke ecur përpara? Do ta tregosh për të frymëzuar dikë apo shumë? Okult, duke nisur nga 6 prilli dhe çdo të hënë tjetër, është vendi ku je i mirëpritur për të treguar të gjitha këto histori apo për të promovuar punën, veten, karrierën, pse jo, edhe ëndrrat e tua. Në këtë mënyrë, do të kemi mundësinë bashkë të frymëzojmë të gjithë ata që ëndrrat e tyre janë ende duke i mbajtur në sirtar. T'i nxjerrim këto ëndrra nga sirtari, edhe le t'i bëjmë ato dritë dhe realitet. Ju mirëpres të më shkruani në rrjetet sociale dhe në këtë numër telefoni për t'u takuar së bashku në studion e Okult, ku mund të tregojmë këto histori të jashtëzakonshme njerëzore.